Përveç shfitimeve që i vi nga sektori i turizmit, Italia përballet shpesh edhe me akte të padëshirueshme nga vizitorët. Së fundmi, veprimi një turisti që dëmtoi një nga kryeveprat e artit shkaktoi zemërim në Firenze. Bëhet fjalë për një shtetas gjerman që hipi në statujën e Neptunit, në sheshin Sinjoria të qytetit të rilindjes, për të bërë një selfie dhe që padashë dëmtoi këmbën e një kali. Kryebashkiaku i Firenzës reagoi duke deklaruar se dëmi i shkaktuar arrinte koston e 5000 eurove. Akti vandal u filmua nga kamerat e sigurisë. Turisti u denoncua dhe u detyrua të paguante një gjop. Por kjo nuk është hera e parë që trashëgimia kulturore dhe historike e Firenzës dëmtohet. Më 23 gusht, dy turist, sërish shtetas gjerman, vizatuan disa grafiti në korridorin Vasari, një godin 460 vjeçare. Ndërkohë në Rom, veprimi një turisti bullgar që gdhendi emrin e tij dhe ato të dashurisë së tij në muret mira vjeçare të Koloseut shkaktoi reagime të ashpra. Turisti me banim në Britani të Madhe rrezikon deri në 15.000 euro gjob dhe një vit burg.